Organizata jo qeveritare, grupi ndërkombëtar i krizave, e cila ka mision parandalimin e konflikteve në botë, është cituar për një raport lidhur me sulmin në Banjsk në Komisionin për Mbrojtje dhe Siguri në Asamblenë e Përgjithshme të NATO-s. Aty theksohet se KFOR-i ka negociuar për tërheqjen e paramilitarëve serb nga Banjsk. Raporti thotë se kanë qenë paqëruesit e NATO-s ata që kanë zbuluar lëvizjet e pazakonshme pranë Banjskës, një fshat në komunën e Zveçanit, dhe njoftuan policinë e Kosovës. Pas daljes në vendngjarje të policisë, sulmi sipas raportit nisi dhe një policë u vra dhe u lënduan disa të tjerë. Nga Afrika një gjakderdhje, KFOR-i negocioi tërheqjen e grupit në pyet për rreth, nga të cilat ata u larguan. Kosova beson se deri në 200 luftëtar të tjerë ishin fshehur në atë kohë në pyllin e dëndur mes Banjskës dhe kufirit serb, thuhet në raport. Ndërkohë, ndër të tjera në këtë raport theksohet, në shtatorin e 2023-shit rreth 30 persona të armatosur u përleshën me policinë në Banjsk në veri të Kosovës dhe u barrikaduan brenda një manastiri ortodoks serb, që rezultoi me vrasjen e një oficeri policie dhe tre sulmuesve. Zyrtarët e KFOR-it negociuan tërheqjen e pjesës tjetër të grupit në pyet për rreth, në të cilën ata u larguan. Autoritetet e Kosovës besojnë se potencialisht edhe qindra të tjerë ishin fshehur në pyet ndërmjet Banjskës dhe kufirit serb dhe zbuluan një sasi të madhe armësh të afta për të shkaktuar dëme dhe viktima të konsiderueshme, përfshirë këtu raket hedhës antitank, mortaja dhe granat hedhës, mina antitank dhe 24 automjete me styre dhe të blinduara. Policia e Kosovës beson se Milan Radojçiç, një figurë shquar në politikë, biznes dhe krim në veri të Kosovës, udhëhoqi sulmin. Shtetet e Bashkuara sankcionuan Radojçiçin në 2021-shin për përfshirje në një organizatë kriminale përgjese për të gjitha format e trafikimit të palishëm në rajon. Në 2022-shin edhe Britania e Madhe vendosi të ngrihej të gjitha asetet e Milan Radojçiç për përfshirje në korrupsion të rëndë. Shumë kohë pas incidentit, Radojçiç doli në sipërfaqe në Serbi dhe mori përgjegjësinë për sulmin. Ai u arrestua e më vonë u lirua me kusht. NATO përsëri përforcoi KFOR-in me armë të rënda, ndërsa u shtuan me njëherë 200 forca britanike dhe 100 trupa rumune. Siç bëri të ditur sekretari i jashtëm britanik David Cameron gjatë vizitës në Kosovë në nisje të këtij viti, trupat britanike po mbështesin stabilitetin përmes NATO-s. Forcat e zbatimit të ligjit, ekspert, po trajnojnë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe diplomatët tan po punojnë me partnerët për të ndihmuar në ruajtjen e arritjeve të Kosovës përmes paqes dhe dialogut. Bashkimi Evropian gjithashtu ka rritur forcat e saj ushtarake dhe policore në përgjigje të dhunës në rritjen në veri të Kosovës. Us.